Buxhetia fatmesë duket se do të ketë disa luhatje sa i përket të rritjes dhe uljes së investimeve në sektor të ndryshëm. Në tre vitet e ardhshme duket se investimet më të shumta do të bëhen në transportin rrugor sipas buxhetit afatmesëm. Aktualisht investimet në këtë sektor janë në 24.4 miliard lek, shumë kjo që do të shkojë në 26.4 miliard lek në 2019-ën, ndërkohë që investimet në transportin rrugor në vitin 2021 do të shkojnë në vlerën e 28.4 miliard lek. Referuar të dënave të buxhetit, të dy zërat të tjerë që do të pësojnë rritje të buxhetit në vitet në vijim e që kanë impakt të drejtë për drejtë tek qytetarët, është furnizimi me ujë të pishëm, si dhe menaxhimi i mbetjeve urbane. Në rrjetin e furnizimit me ujë të pishëm për 2018-ën janë përdorur 10.6 miliard lek, ndërkohë që investimet do të rriten deri në 2021, duke shkuar në 11.9 miliard lek. Referuar menaxhimit të integruar të mbetjeve urbane, i cili është një nga problemet më akute të mjedisit, do të kemi një rritje të investimeve për përsëri në nivele të ulta. Kështu nga 2.5 miliard lek që janë përdorur në 2018-ën për menaxhimin e mbetjeve urbane, do të përdoren 3.2 miliard lek në 2019-ën. Referuar kujdesit social për të gjitha shtresat në nevojë, do të kemi një rritje të vogël në 3 vitet e ardhshme, nga 21.5 miliard lek që shkojnë në ndihmë të familjeve në nevojë, në 2019-ën do të jenë 22 miliard lek që shkojnë për njerëzit në nevojë. Ndryshime në Ministrinë e Shëndetësisë dhe të Mbrojtjes Sociale do të ketë edhe sa i përket buxhetit për kujdesin parsor dhe dytësor. Në kujdesin parsor do të kemi një ulje të buxhetit në 9.1 miliard lek në 2019-ën, nga 9.4 miliard lek që është aktualisht, ndërsa buxheti i kujdesit dytësor do të rritet në 25 miliard lek në vitin që vjen, nga 22 miliard që është aktualisht. Në një kohë kur fokusi i zhvillimit të vendit është tek turizmi, ajo që bie në sy sipas buxhetit të afatmesëm është një ulje shpenzimeve për zhvillimin e turizmit. Në vitin 2018 shpenzimet për këtë zë janë në 315 milion lek, ndërkohë që në 2019-ën do të ulen në 285 milion lek për të pësuar përsëri një rritje në 2020-ën dhe 2021-shin, duke shkuar në 328.5 milion lek.